الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجثى Lëvdata dhe falëndërimët janë vetëm për Zotin tonë Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahun e falëndërojmë, prej ti falje dhe udhëzim kërkojmë. Salavatet dhe selamet për shëndetit më të plota me pejgamberin e fundit Muhammed Mustafan alayhi salatu wa salam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe çdo besimtar i cili ndjek rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatli, të nderuar të pranishëm, do t'i ndajmë disa qaste para khutbës së xhumas që shpjetojmë diçka nga libri i Zotit, një cikël të cilin e kemi ndjek në shpjegimin e surëve, dhe ajo ka qenë zgjedhja e surëve të shkurtra. Në këto surë kemi hasë në shumë prej mësimeve, ajeteve, të cilat na kanë shëtit në për shumë prej tematikave të ndryshme, dhe qëllimi kryesor ka qenë njohja e Zotit në përmjet krijimit të ti. Andaj fjala Allahu te bareke ve teala është prej mundësive më të fuqishme për të njohë qenjen e Zotit xhel xhelaluhu. Do më thonë, neve për shembull, kur lexojmë një libër të një autori, në bazë të asoj çka lexojmë, edhe kemi një lloj harte dhe kandari me ditë se çfarë fuqie intelektuale ka autori. Në këtë rast, Kur'ani Allahut është fjala Allahut, dhe fjala Allahut ka zbritur që njerëzit t'i njofton me autorin, kush e ka thonë këtë fjalë, ndërsa nuk ka qëllim më të madh në këtë ekzistencë se sa njohja e qenjës së Zotit te bareke ve teala. Domthonë të njihemi me atë i cili na ka krijuar neve. Domthonë sa është e madhe dhe sa është e nevojshme dhe sa është edhe e mahnitshme që njeriu të njihet me atë që ka kriju. Sa do të donte njeriu një herë të takohet me atë i cili e ka nxjerrë njeriu në ekzistencë. Pse e ka nxjerrë? Cilat ishin qëllimet e tij që na krijoi neve? Andaj Zoti jon te bareke ve teala për ta shujt këtë kurreshtje në këtë botë e zbriti Kur'anin. Andaj njerëzit më të lumtur janë ata të cilët e lexojnë Kur'anin, e meditojnë Kur'anin, e studiojnë Kur'anin. Për çfarë arsye? Sepse ata janë në lidhje të pashkëputur me krijuesin e njerëzve. Njerëzit bredhin dhe gjakojnë dhe kërkojnë lumturi në shumë prej gjërave, por nuk i gjejnë ato. Andaj i gjejnë njerëz prapë të dëshpëruar, të paplotësuar, të boshatisur në shpirtat e tyre. Për çfarë arsye? Sepse kërkojnë ujë ku s'ka, kërkojnë jetë ku s'ka. E jeta dhe uji dhe shpirti është në fejnë e Zotit të bareke vë teala, praktikisht në Kur'anin Allahut subhanahu vë teala. Surja 111 është surë shumë interesant. Është surë ndër surët e para që ka zbrit. Domthon, sikur që e përmendëm te fjala Allahu te bareke ve teala idha jaa nasullahi wal fath, se ajo surë është e fundit, kjo surë është ndër të parat. Domthon kanë diskutuar dietarët e katërta apo e pestë apo e gjashta që i ka zbrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo surë, sikur që në surët tjera pam donjëherë lëvdat për disa prej arabëve, sikur që thamë li ila fi Quraysh, këtu kemi një lloj kërcënimi dhe prerje me zjarr të njeriu me emër dhe mbi emër. Pra është surja El-Mesed, sura El-Mesed, e cila fillon me tabbat yada abi lahabin wa tab. Djali Abdul Muttalibit, i cili emri i tij nuk është Abu Lahab, domthon emri të cilin ja ka lanë baba, por Ebu Leheb është një titull të cilin ja kanë lanë arabët në përmjet asajt se si janë rridhe në të mjedit se si janë mësuar të i thrasi njërësi. Para se të kalojmë në sure, sureja u shumë e madhe, në të ka shumë prej mësimeve, dhe shpeshar ndodhë që neve kur shpjegojmë diçka plot për njëzve u do këtë gjatë apo se nuk i kuptojnë disa për i gjërave e kështu më radhë. Por ne këtu duhet ta tërheqim një vijë.
Të gjitha ato të cëtë neve i themi për surët e Zotit në gjuhën ton, ajo është vesh një grimë që vogël e Kur'anit Allahu të bare kjo e tjera. Pra mos të hamencon dikush se ka dëgju një tefsir 40 minuta apo një orë rrëth një surë dhe saj për e din surën. Jo, kemi, jemi orvat mi mbledh disa prej porosive, prej disa shtjellimeve të vogla, të leta, për t'ja komunikue besimtarit atë qka e sinon Zotë i onë të bare kjo e tjera në formën më të lehtë. Por se Kur'ani o shumë ma i madhë, surët janë shumë më të mdoja. Në to ka prej domethënieve dhe përmbajtjeve të cilat studiusit më të mdhej ndonjë mirë me to. Dhe mund të paramendosh se kjo i ka zbrit pejgamberve, njerëzve më të mirë të njerëzimit. E pastaj me to janë morë njerëzit më të mençur që i ka pa njerëzimi. Në to kanë studiue njerëz të cilat domodin janë ajka e mençurisë. S'ka më të mençëm se imamat e muslimanëve. A dhe të gjenë një njeri për tëri ka shkujt 500 libra, 1000 libra, apo kanë qenë të pajtuar në mesin e njerëzve se këta njerëz janë mëtë menqër. Andaj, kjo si një vi paralele të tërheqim, se tefsiri të si ne e bojmë, me gjithë se plot për njerëzve do këtë ndoshta se e kapat të tërën, por jo, nuk është kapet tëra, madje nuk është kap pos një grimë që vogël e fjallëve të Allahu të bareke vë të ala. Kjo surë është surja 111. Në kanë gjelë edhe tri sure pas kësaj, dhe me këto e përfundojna këtë gjuz me lejnë e Zotit e bare kjo e tjala. Kjo surë, thami, ka zbrit në Mekë me pajtimin e këtu lemave. Në Mekë, sikur që ka zbrit me pajtimin e këtu lemave, surja më hershme, i dhe gje e nësrullahi o el fethu, me pajtimin e këtu lemave ka zbrit me dine. Dhe kjo ka qenë për e mrekullive të Kur'anit, se një surë zbret në fillët e para të zbritjes dhe pastaj e rënditë Allahu me një rënditje që ti njerëzve nuk ua ka morë mendja se këtu rënditët kjo. Ta një këshiko, surja 110 me surja 111 janë njëra pas tjetërës. Njëra ka zbrit në fillim, njëra ka zbrit në barim. Cila është mrekullia në këtë rënditje? Do më tha, surja 111, tebet jeda ebi lehebin ve teb, derin fund surës. Ka zbit surët, në surët e para. Surët e para që i ka zbit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Para kësaj surë, e kemi surën idha gjë e nësrullahi vel fethë, të se në shpjeguam në gjumane fundit. Surja idha gjë ka zbrit në fund tjetës Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Pas kësaj ka ardhë tebet jeda ebi leheb, cila është lidhja. Në surën qka e kemi sot, Ebu Lehebi ka thanë, lemani mu Muhammedin një pintem, unë e drejtoj. E drejtoj e ka pasë për qëllim, unë e nali, unë e heki piksaj ku ka hiki. Apo? Dhe kur ka pa që është fështir, e ka malku Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, dhe si rezultat ka zbit malkimi për Zotit. Por që këndohë, i ki paralel disurën nga të ngatë. Dëshira e madhe Bulehevit mu shkatruë feja Muhammedi s.a.s. Para kësajna e ki, i dhe gjë e nësrullahi vel fethë, vëra ejten nëse jetë khullu në fidin illahi e fuajja. Allah u gjë thot, kur të hinë shumë për njerëzve në feja dhe feja Zotit jetë e para. Dhe më thonë, ajo që ka ështëri 23 vjetë të Zotit jo kone kryme. Dhej, njerëzve shpesh ngutën, shpejtojnë, nëzitojnë, mendoj që zdo ndodhe fjale Allah, nuk do të realizohet fjale a Zotit. Jo, sikur që sot gjejmë për shembul, njerëzi, si në gjuhën arabe, si në gjuhën shqipe, si në gjuhën angleze, turke, kështu më radhë, njerëzi flasin, edhe dëshirojnë për shembul me folë me këtë gjuhë. Thojnë, na sot jena në shekull 21, gjërat kanë ndryshu, bota është botë moderne, gjërat përparojnë, po zhvillohemi, e kështu më radhë, s'kemi na nevoj për të vjetrat. A është kjo reale? Jo. Kjo janë fjalë zbukurume me një realitet të prisht. Si ka mundësi? Po s'ka mundësi, nga se me gjithë se gjërat po moderohen, nevojët janë të njëjta. Gjërat po zhvillohen, por nevojët e njeriu janë të vjetra. Nevoja për bukë është e vjetër, s'o e re. Nevoja për ujë është e vjetër, nuk o e re. Nevoja për gjumë nuk o e re, është e vjetër. Nevoja për mu martu është e vjetër. Nevojat e njeriu janë të vjetra,
gjërat që ka i konsumon janë treja, por nevoja është e vjetër. Djelit për të cilin ka nevoj është i vjetër. Apo kështu që kur themi neve bota është ba moderne, kjo nuk ka kur far fakti në këta që ne mos meri me të vjetërën. Kjo është sikur mi thonë njëriut, sot jenë shekut në 21, a lakena me hangë buk që kanë hangë para 2000 vjetëve? Po, se barku është traj bark. Nevoj është ajo nevoj. A në dhe njëherë njërëzit flasin, bu zdinë që ka flasin. Ne jena sot në botën moderne, jena të zhvilluhe, nësë mëna më morë me Kur'ani cili është i vjetër, nuk mëna më morë me fjallët e profetve, ale i musallat e samë të sëtë janë të shekullit të shtatë e maherët e kështu më ratë. Mirë, e qka pibije? A therë nëse i lojnë atë vjetat, i lojnë a ketë. E jo mi lojnë vjetat veç e kanë bajnë me pengambertë, e këtë vjena punët e buka, në nuk e këshirë me a e vjetër. Zarzavatët janë qëto zarzavate. A isha ka hangër shekullin e shtatë, apo shekullin e partë të hijrit, e hadhe të sot. Qa jo sofer, qa jo buk, qa jo uj. A në njeri ju të njerë nuk e dinë në qka flet. Kinë se po thot diqka e nuk thot asgjo. Por njerëzit janë mësu sot me u. Andaj për shemull, njerëzit nga mahnit e tëre janë shumë qëdiqme. Nëse njani pi njerëzve e mani diamant në dorë, kur kush nuk qëditët. Po mi pati 100 veta tu kalu udhës të e majtë një guri. Kote kote një guri. Ketë kanë mundal më këshirë. Qenë të bëkta? Sepse njëzve u mahnit e madhja, edhe nëse o bësh, u mahnit e shumëta, ku ka shumë njerëzi ju do këtë mirë, ku ka kalabolok ju do këtë mirë, e ku ka diçka vetë ju do këtë mirë, qofta jo e vlefshme. Andaj, bota moderne as një sen nuk e ka ndryshun nga nevojat e vjetrat njeriut. Këta duhet ta kuptojnë mirë. Sepse kur neve themi bota moderne, as një sen nuk ndryshojmë nga nevojat e vjetrat e njeriut. Kur gjo s'kena ndryshu? Ajo buk, ajo uj, ato nevojat njetat, njetat pa ndryshushme në as një prej pikave. Andaj, kjo sure, neve nga të regon se Zoti jon të bare kjo e tjala do t'i realizon fjalët e ti, por do t'ket njerëzin nga ngutja, do t'i kap mallkimi. Sikur që ka kap këtë njeri. Kjo është ajo që duhet ta kemi parasysh para surës. Kjo sure, thami ka zbrit emër për mbi emër Axhës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur jemi këtu te Axha, arabt Axhës ndonjëherë i thonë edhe baba. Ndonjëherë Axhës e përdorën me termin bab. Andaj ka ndarë transmetimin nga Ebu Lehebi se kur i kanë thonë çka po thotë ky nipi jot Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, se ka pru një fejtë të re, e kështu më radhë, ka thonë, lemni me djalin tem, unë e mina me djalin tem, e ka pas për qëllim me nipin tem, por arabët e përdorin djali jem për nipin, nga se e kanë afer, djali i vlaut, djali i vlaut, pro lema djalin tem. Sikur që e kemi përmenë se, Abdul Muttalibi, kër e ka rrujt, kër e ka është kujdes për Muhammedin, aleyhi sallatu sami, ka thonë djali jem. Dhe kur ja ka lanë në amanet e Butalibit djalit vet, aj miqës Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ka dhënë ruje djalin. E ka pas për qëllim nipin tan, sa i se ka pas djal, baba i ka dek herët. Andaj arabët Axhës miqës i thojnë edhe bab në disa prej komenteve. Dhe mund ta paramendoni tani sa afër e ka Muhamedi alayhi sallallahu alajhi wasallam Ebu Lehebin. E para Axhë, arabët i kanë thonë Axhës bab. Tjetra Ebu Lehebi u kanë kojshi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Bash nga tangat kanë ne. Pi dashnijës. Nëse arabët i kanë bërë shtëpiat normal, më modeste, mirë po kur ka qenë një kabile janë afruar njëra me tjetrën. Janë afruar shtëpitë të tyre njëra me tjetrën. Ebu Lehebi atë shumë e ka dashur Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, saqë kanë ndër nga Tina para se më vaj pejgamber. Por se Zoti jonë të bare kjo e tjala, ja kanë zirë në pa realitetin e shpirtit ti kur ka arë Muhammed Sam si pengamber. A dhe mund të avarëm në njëri cili e rritë dikan, kujdeset për ta, e do dhe e blejnë shpijen nga ta ti dhe më funë e refuzon dhe e malkon dhe ja nëzën rrugën Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj kjo është Ebu Lehebi, pra Axha i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Emri ti i plot është Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Domthon Abdul Uzza, Uzza ka qenë një put idhull që e kanë adhuruar.
Dhe këtia ka lanë babavet emrin Abdul Uzza, në kuptimin e adhurimit të ati idhulli. Por Zoti nuk e ka përmendur me këtë emër, nga se rob i idhullit është term që Kurani ka arë me rënu këta. A dhe nuk e ka përmend emrin e vërtet, për e ka përmend një nofk. Nofkën e ka pas Ebu Leheb. Bo, dëmon, emri i tij është Abdul Muttalib, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, i njohur me emrin Ebu Leheb. Pse Ebu Leheb? Leheb i thujnë flakës. Flakës zjarëmit i thujnë Leheb. Andaj Allahu e ka përmenë se do të fusim në një zjarë të flakruar me flak. E pse flak? Sepse ka qenë shumë i bukur, shumë i heshëm. Mijë i pejgamberit dhe sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë i bukur dhe ka flakru bukuri. Do ka qenë i pashëm, ka qenë njëri i cili ka ndosh njerëzit me nejt me ta shkaku i bukurisë së tij. Edhe arabët i kanë thënë Ebu Leheb, se i ndryshon fytyra. Ja sa arabët shpeshar i thonë dikujt na baba filanit kur e bën një punë. Por çmë na kemi përmend kur kemi fol për Ebu Bekër as-Siddikun. Ebu Bekri, a ka dhënë gjallë Bekër? Jo. Pse e kanë lënë arab Ebu Bekër? Se ai o koni hershëm i sabaj. Bekër i thonë sabahut. Allahu ju thot bukraten dhe asile. Adhuron Allahun sabah dhe akşam. Ebu Bekër Siddiku ka dalë në punë me sabah. Sa herë çun sabah herë. Edhe arab i kanë thonë Ebu Bekër, ky njeri sabaj. Ja kanë lënë shpesh erë emrave. Emrat i kanë lënë të njerëzit në bazë të punës çka që e kanë bërë. Do më dhonë, Ebu Lehebi e ka morë emrin Ebu Leheb se o koni heshëm, o koni pashëm. Se ka qenë nga familja Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, po Allah e ka këput. Vësa i s'ka dash me qenë me Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Kur ka zbrit kjo sure? Një mëngjes për mëngjesave, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam shkon qave dhe hip në kodrën Safa. Kodra Safa është kodrë një orë ku bëhat saj, Safa edhe Marwa. I shifni atje në televizion dhe internet. Ajo kodrë ka qenë kodra ma tubuse e njerëzve, që aty janë mbledha rapt nga qabës, që aty kanë bo pazarët, që aty janë mbledhë, kanë bo muabet, e kështë më rapt. Pra kur ka hip dikush aty edhe ka thirë, njerëz kanë, e kanë di që dishka e madhe atë ndodhë. Një mëngjes prej mëngjeseve hip Muhammed sam në kodrën Safa dhe i thirë kejt arab, duke fillu nga Kurejsht, Benu Hashim, Benu Adi, e kështu më radhë prej fiseve, i thirë kejt kabilet e arabve edhe i mbledhë atë. Dhe ato qohën me Saba që pëndohë, po në thirë Muhammed sallallahu aleyhi vesellem. Atar nuk e kanë pranua ata si pejgamber. Dhe i ka thirë kokat e tyre, pleçt e tyre. Dhe ju ka thonë kështu: "Lau akhbartukum, nëse unë ju jap juve një haber, se pas se saj kodre është një ushtri e cila ka ardhur na sulmu neve. E kuntum musaddiqi." Ju ka thonë kështu: "A më besoni mua ju? Unë po ju kallëzoj se një ushtri pas kësaj kodre do në me arme në sulmu, a më besoni ju?" Që i tha në rapt? Shikoni, andaj Allahu Gjellë Gjellaluhu tha: "Fema ju këtë dhibune, ata s'pëthojnë ti e tirë në cak, pa ata me ajetet e Zotit kanë problem." Që i tha në ata? Thanë, pse kur në kërnejt? Normal që të besojna. Normal që të besojna se një njëri që së rrejnë kur, me thana, po të kjere, po të kazoj një lajmë. A më beson? Ti kur e kirë një shok, një mik, një dost, kur s'ka rrejt, edhe vjen të kjere, kam një lajmë shumë më rëndësi, para se me të kazoj, a më beson? Që i thu? Po të besoj. Normal që të besoj se të kam besu sa her. Para me ndo, Muhammed e Sram, i cili u konë vule e bis një kris, s'ka pas njeri maj njofshëm që kur s'ka rrejt, në ftyrën e ti është pa bis një kria. I kanë thonë normal që të besojna. Atër ka thonë, ngoni kështu. Po ju lajmëroj se Allahu nga 7 katë qijet më ka bo pejgamber, për me ja u tërheq juve vërejtjen nga një zjarë i kalur për pabesimtarët. Kur kush s'ka fol? Se po fol njëri cili nuk gënjenaj. Kur kush s'ka fol?
e ka morë guximin me folë migja vetë. Edhe i ka thonë, a për që ta na kim ledha? Shiko tani, pik tu ka njës në gjarja e mallkimit. Tha, për këta na kim ledhë të neva? Për me na ka zhu që ti e pejgamber, e pas ka një zjarë, te ben lek. Te ben lek. I ka thonë, u mallkofsh, u shkatrofsh. I ka thonë një pit vetë. A për që ta na kim ledha? Ti na kim ledhë me saba, neve me na ka zhu që ti e pejgamber? Pra me në kuptimin, largojo për e këtu, zdojna, zdojna me na udhëzu dhe me na fol me kësi fjallë. Arabët than, lene vla me migjën e vetë në të mirët. Donë, na mos të majra njerë anë, ta këshirë me migjën e vetë që ka po banë. Asa i nuk e ka pas babë. Dhe për e mësën, shkon. A lëndohet, lëndohet qëmë. Praje këtë qëmë. Asa a mund është me para me ndu. Thirja ma e ma dhe që i ka zbit një njerit, E ka ba Allah pejgamber vult njerëzimit, që sot këtë dunjaja e miraton në kuptimin e madhështisë ajo njeri madh, e 1 miliard njerëz sot e pranojnë për profet alayhi salatu selam. Dhe tani historia e ka njohur për profet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, migja i vet i pari thotë, "Ti për çfarë na kim ledha?" Dhe normal që lëndohet shumë. Dhe për shkak lëndimit të madh, dhe për shkak arrogancës dhe veprës shumë të ligjë që e kallëzoi migja vet, zbiti kjo sura. Dhe a ka qenë merit e ti mi zbiti kjo sura? Po, është prit për ti me një mua, është prit për ti me përkra. E nuk është prit për e bulehebit migjës Muhammedis e Zellem, mi thanë, u mallkofsh. A përsta na githirë me sabaha? A mund, dhe mon, një njeri cili si Muhammedis e Zellem, ti me thirë një mikë të sabah, me thirë një mikë të sabah, dhe e do shumë dhe ata, dhe të ka zonë një lajmë. Aja prit qështu? Ka njërës e qështu e prisin? Nëse ja prej ka ti ti nervin. E Arabve mi u paston ndron e fejen, o konë nervi madh. Nervi madh. Si kur sot për lërpi njërzve, kur ti përshimi ja ka zonë një mesele me fakte, me Kur'an dhe hadith, ajda të ne e këshiri temën. Pavarësi që ka fakte ajo. Andaj, Arabët kishin një loj mendjemasije, një loj krenarije, zëngojnë anë atyje. Së mund është të me në kalëzue. Andaj i tha, u mallkofsh. Dhe zbiti kjo sure. Thotë Allahu te bareke ve teala, bismillahi arrahmanirrahim, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhat lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablun min masad. Kjo sure na kede dim e msojna fëmijët e msojn. Kjo sure ka zbrit si kundër përgjigje e fjalës së Ebu Lehebit, mallkuar qofshë Muhammed alayhi salatu wassalam. E ka mallku njërin më të madh çka e ka pa njerëzimi, çka ka kriju Zoti jonë te bareke ve teala, një krijesën më fisnike, më bujare, më shpirt pastër e ka mallkuë. E çka ndodhi? Kështu është kur mallkon pa menduar. Kështu është kur fol pa menduar. Të mallkon Allahu sa të jeta. Përgjithmonë e ka mallkuë. Dhe kur kush më nuk përkatësohet te Ebu Lehebi. Kur kush më nuk përkatësohet te Ebu Lehebi. Dhe nuk njef historia se i kam bejt ati nanam, apo fis, apo djem. Thotë Allahu të barë kjo e tala, tebet jeda e bile hebin, o tebe. Të malkuara qofshin duart e Ebu Lehebit, dhe ato janë të malkuara vetëm se. Si kundër përgjigje, kundër kësaj fjale. Tebe, qka tebe? Me këput. E merë litarën dhe e këput. I thu tebe, te bep të hu, e këputa. E merë një diqka dhe e then, i thu të bëptuhu, e theva. Zësën që ka dahët në gjimës, që ka coptohët, që ka shkatrohët, i thoi tebe. Këtu i thoi tebe. E Allah u gjithë e thot, duar të Ebu Lehebit, të coptuar a qofshi. E ato vetëm se janë coptu mo. E që kjo ajeti fjale e funit, vetëm se janë shkatru mo, e ka ndutë shumë Ebu Lehebit. E kanë tutë shumë e Ebu Lehebin. Dhe kanë orë transmitime se kanë bo muhabet në mëzvetja ta burë e gruje. Nga se kjo është surja cile e ka malku edhe burën edhe grujën. Dhe mëllonja ka malku migjën Muhammedin s.a.s. dhe nusën e migjës. Nga se ata e kanë luftu Muhammedin s.a.s. E sot për njerëzë për shembul, nuk mund të paramendojnë se migja i Muhammedin s.a.s. Apo të njerën mi qëllu dikujt migja armik
i përbetuar i tina. Shikon këtë Kur'an, se si Allah i ka nda këtë lidhjet. Lidhja e vetë më është lidhja me Allahun. Lidhja e vetë me dhe e forë dhe e cila nuk shkëputët është lidhja fetare. Dësa lidhja tjera, shiko këtë lidhje. Shiko këtë lidhje. Migje ka pas. Aj, e vlad e ka thirë. E Bulebi ka thonë, djali jem, Muhammedi s.a.s. Djali jem, i ka një muë. Shpijen e ka blen nga Muhammedi s.a.s. Pita shurizn dhe ti. Po kur ka ardhe vërtejt e ka thonë, zduhe. E ka malkue. Ka ardhe në komente në histori se gryave ti ka thonë, apo të malkon ky, apo të shan ky, apo të kërston ky me zjarë. Që i ka thonë e Bulebi? Ka thonë lejo i gruje, se nuk o puna lejtë. Ka thonë ki nuk rrejnë. Ki nuk rrejnë. Ata e kanë ditë se Muhammed Zem nuk rrejnë. Ani pëse kjo konë armik? Ki nuk rrejnë, mërë këtë punë me tut pak. Mëse mërë se asë lejtë. Ajo ka thonë shmi thonë dhe me, ky kam rrimet shatia, kush jeti e Bulebi. Ajo konë kryetari i harabve. O konë brifisit ma të harabve. Ka thonë, qysh mundët një pijot me të shahë? Në më parakit njerëzve. Dhe Arabët për ta kuptu që këtë sure ja kanë përhap këtë njerëzve. Pse se Arabët e kanë mendu se Muhammed Sam po kaldon vjersha. Apo Arabët njëherë se kanë besu që ja ku Kur'an. Që kanë thonë? Kanë thonë Muhammed Sam po kaldon vjersha, poezi. E Arabët pi vjershave kanë zgjer. Apo matë mirën e kanë shpërnda. Ato kanë pas një pazar, dhe mon një vend ku janë mbledh kanë kallëzu vjersha. Poezi. Kanë thurë fjalë. Sikur që sot bëjnë njerëz, apo shujnë dhe këndojnë. Ata kanë këndu poezia. Më të mirën poezi ja kanë kallëzu këta arabëve. Tani e kanë pasur që kanë hyrë Hasmi. Muhammed selam o rrok me mijën e vet. Ki ka thënë mallkuf qofsh, ki ja ka kthy me vjersh. Sipas atinë. Dhe këtë sure kanë shpërndarë të arabët. Muhammed selam po thotë tebet yeda abi lahabin wa tab. Pe mallkon. Edhe ata ka thonë hajtë takshirë mi që apo ndodhë thash. Andaj migja vetë ka thonë gryës vetë. Mëse merë këtë punë letë. Se Muhammed e sesem nuk rrejnë. A një pijam nuk rrejnë. Këto ka thonë në histori. Thetë Allahu te bare kjo e tjela. Tebbet jede ebi lehebin u eteb. Të malkuar a qofshin duart e Ebu Lehebin. Dhe ata janë vetëm se të malkuara. Mësimi dytë që ka mërmen djetarë në këta. Kanë thonë në këtë sure ka një argument të pengamberis Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kjo sure argumenton se Muhammedi sa më pengamber. Si, kanë thonë djetar, kure ka malkua kjo sure Ebu Lehebin, Ebu Lehebi o konë gjallë. Ebu Lehebi o konë gjallë. Qësh i bje kjo? Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam i ka thonë në përmet kësaj sure, ti o mi gjajem kurz beson, ti ki me dek kafir. Dhe kjo nuk o e lejtë. Kanë thonë djetar, a kanë e letë për Ebu Lehebin me rëdzue për nga mërë a.s. dhe se Kur'ani nuk ka hatë me një fjalë. A po thu që unë e zbona kur musliman e që tash po bona. A po, sikur kur i thu ti dikujna, ti kursën e thu që këtë fjalë. Ti kursën e thu që këtë fjalë. Për me qitë në rejnë që tash, a du të me luftu? Jo, ja, veq i thu, që pe thamë. A mësën e ka thonë. Dërsa Ebu Lehebi o konë njeri më i zëllë që ma me dashni me rëzue fejnë e Muhammed e Selam. A dy ka dhe në rabbe, lem një muet mirëna me këta. Por e ka po qësë, nuk o letë. A dhe ka artë të smetime se i ka thonë më nësëm, leje këtë punë, mosu mirë me këtë punë. Ka thonë, o, gja jemë, këtë punë nuk kam mundësi me lanë, sepse Allah më ka shpalë. Allah më ka shpalë. A tërë ka thonë, unë e ti kur s'folë në mo. Kanë pas si format kur njerëzit sot ignorojnë kështu. Ata ka thonë ti kur s'folna. Por cila ka qenë ajo mrekullia e kësaj sureje? Se i ka thonë Muhammed ti s'beson, ti ke me injar. Sikur ata të kishin dashur me rrezu kon let, çka kon let me dalë Bulehevi me thon la ilaha illa allah muhammed rasulullah. Edhe me bëu këtë punë dhe më çap çe. Ky herë thot unë s'besoj, çe un po besoj. Por jo. Asni dit, pi ditve, asni çast, pi çastëve. Ska me ndu Ebu Lehebi me thonë këtë fjallë. Apo? Ma dje ka artë rasmetime se Arab ja kanë propozu këta. Ka thonë, a do mërëzu? Po, thuje të kundër të në që ka po thotaj. Ka artë rasmetime se Arab ja kanë propozu. Shumë letë e paske. Apo thotë kise ti së në thuqë këtë fjallë? Një fjallë, la ilaha illa Allah. Thuje ti. Por qysh me thonë kur Allahu për shtatë ka qivë ka thonë, që kise thotë? Pi, ta shkallëzoj, tu morë frim, kise kë janë zjarë.
Andaj vetë minjeri me emër dhe mbiemër që është përgëzu me zjarë është Agja i Muhamedi s.a.s. Dhe kjo nuk ka e gare. Agja i Muhamedi a.s. i vetë minjeri në Kur'an me emër me mbiemër. E Bugjeli nuk ka i përmend. E Bugjeli është në hadith, në histori. Apo ka ardhë në Kur'an me termin mendjemadhi. Mirë, po mendjemadhi është cilësi. A me emën me mbiemën, filani, veç Agja i Muhammedi Sam, Ebu Lehebi është i përmenë në Kur'an, se qyki hinzjarë, tep, betjeda, ebi, lehebin, vë tep. A dhe mësimi madhë, që e kanë zirë djetarë nga kjo, është se kjo e ka rënue të menduarit se ki Kur'an nuk është për Zotit. Se ka pas letë veç me thonë, a po thusë besoj, që po besoj. Usë mund është me besu, se Kur'an e ka prej. Kjo është ajetë se ne ka përmenë djetarë në këtë ajetë. Pasaj dhëtë Allahu te bare kjo e tjala. Ma agne anhu, ma luhu, wa ma kesep. Dhëtë Allahu gjelë gjelalu. Mali ti dhe punët e ti, si banën dobi. A ju ka thonë Arabve, unë jam që kam ma shumë pare se Muhammedi a.s. Unë kam djemë, kisko djemë. Unë kam djemë, kisko djemë. Kështu njerëzit mendojnë dhe kanë mendu gjithmonë me mentalitetet e ulta. Unë e kam pare, ti s'ki pare. Unë kam punu, ti s'ki punu. Unë kam arrit, ti s'ki arrit. Por këtët e Zotë janë këtë, nuk shkojnë këtët e Zotë. Nuk mund është ti me kanë ma i madhë se dikush se ti ki ma shumë pare. Asnjëherë. Vlerat janë të ndara prej letrave. Vlerat, parimet, pesha e gjërave është të ndarë prej letrave që ka i ki ti në gjep. Apo që ka i ki në bank. Ebu Lehebi kish pare. Allahu Gjallat tha maghne anhu malu, si bani dobi heq parja. Pse? Se Allahu e bani banor zjarë. Dhe e dini pse ka, qish ka dek Ebu Lehebi? Ebu Lehebi ka dek pas luftës Bedrit. Në vitin e 2 të Hijrit, në vitin e 15 të pengamberis Muhammed a.s. pas janë këthije musliman të veni vetë edhe Arab në shpiteve ta pas luftës. Kur ja kanë kallëzue, i kanë thonë, Ebu Lehebi ka thonë, qysho lufta, atë ka thonë, hopëm. Hopëm. Ka thonë, kallëzom një kush ka dek, kur ja kanë njef kush ka dek, osmue. Osmu. I kanë thonë, ka dek filani. Ot betëm në rabia, shej betëm në rabia, Ebu Gjehli, Umeje. Ato njërzit, kitë kretartë, ato të mdojt, kanë dek në, jedhe janë mytë në luftën e Bedri. Kur ja kanë njef lisën, ky ka dek, ky ka dek, kjo mytë, e ka kopti keçti. Dhe pëjt këtë shtit ka dek. Pëjt këtë shtit ka dek. Ana djetare kanë komentue, kanë dhënë Allahu Gjellewala e ka shkatru pikit dunja. Të bet, e ka kapë siklet i madhë. Dhe kanë dru jetë prej të keshit. Ndësa ka pagujt pare, njerëzi ushtar me shku me luftu me Muhammedin a.s. Ka mobilizu ushtar, shkoni luftoni me Muhammedin sallallahu a.s. Por Allahu Gjellewala ja ka përmbys këtë dëshirat. Asi të shirë që shpëllëcuë. Që ka dhe Allahu Gjelluara? Ma agne anhu malu. Si bani dobi mali. Ushtarë që i ka pagujt, parë që i ka dhanë, kundër Muhammedit a.s. nuk i banë në dobi. Sikur që i banë në dobi kërkujt. Ta dina me bindje. Se kush do që je pare, apo financon, për me luftu fejnë e Zotit, qoftë me titull tjerë, ata s'kanë, nuk je kanë guximin me thonë kena probleme Kur'anit. Se kanë këtë guxim. Dhe kjo është prej përmbysës burrive që ka si kanë. Se Ebu Lehebi ka thonë drejt për drejt, o Muhammed, ka me të luftu tyje. Jo, une anash me shku. Nas kena problem me musliman, po kena problem me atë me ketë. Ti ki problem me musliman, ti ki problem me kamatën, me zinajen, me rakijen, me korupcionin. Me këta ki problem. Pastaj vetëm e sil. Anda e shë bota e sil. Apo, jona me Kurani, s'kena problem. E në kur t'ja lexosh Kurani, thot, jona këtë Kurani se dojna. Po ti, a ti ke me kallëzu shakon Kurana? A na kena mi a kallëzu Allahot Kurani, qysh me gana? Allahu Gjellewala e ka zbit këtë Kur'an. Qysh ka dasht aj vet? Jo qysh dojnë ana. Andë e gjenë njerëzit thot, ti qysh e shpikon Kur'anin? Në kuptimin e me, ti jep kuptim Kur'anin. Jo, Kur'anin ka kuptimet e veta. Andaj ata ishin qartë, o Muhammed, kena problem me tyje, me fejnë tane, se dojnë a fejnë tane. Andaj paguj ti ushtare Ebu Lehebi kundër Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Qka tha Allahu Gjellewala? Ma agne, si bani hajr. Kur qo si bani? Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Wa ma keseb. Arapt dhe atë qka e ka fitu, kesp i thojnë e vladit. Shumë është interesant.
se evlat e Ebu Lehebit janë bo musliman. Evlat e Ebu Lehebit janë bo musliman. E Allahu Gjellewala i thot Ebu Lehebit dhe muslimanve, Ebu Lehebit cili dha pare me luftu Muhammed a.s. dhe janë angazhoj evlat të vet kunder Muhammed a.s. Qka ndodhi? Evlat të vet edhe qika të veta hinën në fejnë Muhammed a.s. Andaj evlat të Ebu Lehebit janë sahabe. Evlat të Ebu Lehebit janë sahabe. E Allahu qka i tha? Parët e tua shkun hoq, djemë të tu shkun ka armiku jot. Hupe. Kështu ndodh. Allahu i përmbis njerëzit ka si ja u marë mendja. A mune para me ndu qëfar mlefi, qëfar mlefi është për Ebu Lehebin e vlat mishku ka Muhamedi sallallahu aleyhi sallam. Se se s'ka dasht, s'ka dasht me ndjek rrugën e Muhamedi sallallahu aleyhi sallam. Ana i ka dhanë djetarët se ma kesep, komenti parë është takati ti, komenti dytë është e vlat të ti. E vlat të ti jo mba musliman. Kjo shumë interesant, se si e vlatët kam përfundu në fejnë e Muhamedit sallallahu aleyhi sallam. Pas e të të Allahu gjillu ala, se jasle naran dhe të leheb. Ebu Lehebi do të futët në rajt e zjarit me flak. Leheb, qka thamë është flak. Pse e ka imë Ebu Leheb? Se ka flaknu pi bukuris, shumë i heshë më ka. E Allah u tha, këtë bukurisë e ke posë këtë dunja, të nasë vlenë. Apo, si kur të njëtë që të ndritë shirën pas shire. Kur të hecë e nudhë që unë i heshmi të hecë këtu. Kjo bukuri kalët në zjarë. Bahët hata bu gjehennem. Bahët drunjë gjehenemit. Andaj të Allah u s'ka kësi bukuria. Allah i ka falë bukurit. Të Allah nuk shkot me kësi bukuri. Ma të djetarë kanë thanë, bukuria e Jusufit a lehi salatë dhe me ka futë burg. Jusufi për nga meri zotit nuk o një heshëm. Për asaj se nuk o një heshëm, o ka sprovue. E pi sprovue më s'kanë him burg. Kjo bukuria. E Ebu Lehebi që ka i tha Allah u gjë? Je i bukur po. Kena me të fut një zjarë qisht kanë dhiri heshëm, me qatë bukurike me i një zjarë. Në një zjarë i cili flakron. Leheb është ajo, ajo flaka lartë zjarë i shkari. Një bo zjarë i kur merë flakën, atje lartë ato ndryshimet e zjarë i shka janë, asaj lartë i dojnë leheb. Pra jo kështë flaka e zjarë. Nësa jo ndryshon aty. Allah u gjitha thot, Ebu Lehebin kena me fut në rajt gjenemit. Dhe shika Allah u si ka ndalu Muhammed a.s. Muhammed a.s. i ka pas 4 gjallar. Di pa besimtar, 2 besimtar. Pa besimtar janë Ebu Lehebi dhe Ebu Talibi. Besimtar janë Hamza edhe Abasi. Të janë 2 besimtar, të janë 2 pa besimtar. Por këta 2 pa besimtar kanë ndalu. Ebu Lehebi e ka luftu. Ebu Talibi se ka besu, po i ka nimu. E Allah dha najna drejt. Që s'kanë besu dhe se kanë adhuru Zotin, tutit nëzjarë. Ama ky dalon piktina. Tha Muhammed a.s. Ebu Talibit pizjarit të takon veç mi veç një parnale dhe mi u djekë trunt. Kaq. Ndërsa Ebu Lehebit, jo, në rajt, ku janë rajt e zarmit, Allah dhe që aty kina me fut. Pse? Sepse ka luftu Muhammed a.s. Dhe është, njerëzit sot nuk e dinë se shpeshar lujnë me zjarë, lujnë me jetën e tina. Apo, ajo është një hap afër vorrit, fol fjalë të cilat nuk e dinë se ku përfundojnë ato. Nesër nuk është, a nuk i na tu lexu për ditë që ka falë Allahu, filani na la, filani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, të Allahut janë edhe të ajkin na mukthi. A nuk i na tu lexu për ditë se shkoj filani, shkoj alani, dhe Allah me këtë arrogancë në dispozitat e Zotit, e ndë na i diskutojna, a bashkë du të mengu Allahun, kështu hiq pa ja ba fjalën dyja. Kjo është feja Zotit. Andaj shikoj Ebu Lehebi cili e talte çështën e Muhamedit sam. Çka ndodhi? Se jasle naran, ka me hinë zjarë. Sali i thojnë rajve. Allah thot Ebu Lehebi në rajt gjenemit. E tani parashtojnë në një pytje. Nëse migja i Muhamedit sam, migja, baba, vla, a ka mangat? Ku e qonë mangat se kaq? Vlaj Abdullahut, vlaj Abdullahut, Allah dhëtë në palë zjarëmit. Qajna mërmenja neve, neve? Shka i thënë në azotit? Qka e kena në azotit? Allah u gjitha thëtë surën e Furkan, kul ma ja abe ubikum rabbi la u la dua ukum. Thuaj, o Muhammed, ka dhuju kitë njerëzve,
Te Zoti s'kini lidhje, se ki Zotin kur gjo, ajo Zot ti e rob. Dhe mos mu kanë që e lutni, këtë njarëhini. Nëse se ullë kokën, e si banë Allahu të sejtë, e si banë Allahu të ruku, e nuk e ngonë Allahun, sënë të pështon kërkush, qoftë të daj Muhamedi s.a.s. Sënë pështon. Andaj i thiri Muhamedi s.a.m. një ditë për ditëve kanë, familjarët e vetë, Safijen, halën e vetë, Abbasin, mijën e vetë, Fatimën, qikën e vetë, Aliun, gjallin e agjës vetë. Tha, e janë i këtu. Oj hala jeme, oj mijë jeme, oj qika jeme. A ju kam familje? Po. Lipni pi parave të mija, qka doni? Qëto pare, qka i kam, si t'ju duon, ju një moj. Me trup, ju një moj. Ama ta dini, se ta Allah i kur gjosh ju bajdobi. Jam djali Hoxhës, vlavi Hoxhës, shoki Hoxhës. Ja be, une e kam pas njof një agji atëherë, une babgjishën e kam agji. Apo, a ky ku i ka veprat, kurkon? Së në pështën të Zoti. Ska mundësi, së në pështën e kurkush. Jo ti pa një drejtu kurkujt. Të gjithë na jemi potencial me hi në zjarë, me një kush vetëm. Mujna me pështuhe. Nësë ja ullë mi kokën tonë, Allahu Gjeli Gjelalu. Dhe në o Zot, s'kena, veç me ullë kokën. Qka dhe Allahu të bare kjo të era? Se jasë lëna aran dhe të leheb. Ka me hi e bu lehebin palcë, zjarët. Ama mijë e pinga me samë, mijë e pinga me samë. Sepse të Allahun, kush e ka bo mijën mijë? Kush e ka qujtë mijën mijë? Allahu. Qaj Allah që e ka qujtë mijën mijë, ta që qunë, armiki, Muhammed e samë, edhe e fut në zjarë. Mon lidit farefisnore, Zoti ka kriju. Zoti ka kriju lidit farefisnore. Dhe a i këput. Dhe në këtë rast e ka këput. Pasaj dhe të Allahu të bare kjo e tjara. U e mra e tuhu hamalet el hatab. Dhe me gjith e bu lehebin do të futët në zjarë edhe gryja vet, e cila ka bajt ha, drun. Do të shpjegojna detalisht në khutbe që ka bajt kjo gryja vet. Hamalet el hatab. Gryja vet. Bure gruje ka një zjarë. Bure gruje kanë hinzjarë, pasetet Allahu të bare kjo e tala, fi gjidiha heblum mi meset. Në gjokësin e saj, e ka pas një litar të reguluar. Këtë është me dy komente, njëri komente është se do të lidhët në zjarë me litar, të shtrënguar fort, dhe dyta është se qaforët e veta, i ka dhanë luft Muhammed, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. I ka shitë qaforët, ka thonë, luftone me këto Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu thë qatë të qafore, këna mja lidhë në zjarë. Mu djek për atë se ka kontribuar kundër Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Na lutim Allahun te bareke ve teala, që Allahu të mbush zemrat tona me iman. E lutim Allahun te bareke ve teala që Zoti i Onjëlë Xhelaluhu ta ban rob të devotshëm ndaj Zotit te bareke ve teala. E lutim Allahun te bareke ve teala që Allahu të na largon dhe na ruan prej zjarrit. E lutim Allahun te bareke ve teala që Zoti i Onjëlë bareke ve teala musliman kudo që Allahu të ndihmon, që shihen musliman Allahu të vetëson, fuqarat, bonjakët, skamrot, Allahu të pasuron, e pasanik be musliman Allahu të ban të jemer të qulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.